Keti, ka pasur vështirësi spaku në dijenin tënde për të marrë informacion në lidhje ose për të hetuar në lidhje me pasuritë e Ervis Martinaj. Kam parasysh kërkesën që ka bërë për të verifikuar shtëpinë e tij, ku ka gjetur një pjesë dokumentave për të kuptuar në emër të kujt ishte, marrjen e pyetjeve që ka bërë të personit në të cilin në emrin e të cilit rezultonte shtëpia, si ka pasur pasuritë e Ervis Martinaj. Në gjykimin tim, pasuria Ervis Martinaj është era e tretë që hetohet nga ana e prokurorisë. Do të thotë kemi me ligjin e OFL-s vetëm pak kohë më parë që nisi verifikimi pasurisë dhe çuditërisht në atë kohë policia nuk e dërgoi gjykatës, nëse do në këtë vuri re që kishte ky person nuk e justifikonte pasurinë, pra pasi ligji i OFL-s i cili verifikoi pasuritë e shumë personave të tjerë, për ata që kishte që nuk u rezultoi që nuk e justifikonin dot pasurinë, kërkesa nga janë shqyrtuar në gjykatë. Për Ervis Martinaj nuk ndodhi kjo. Pra, pasi e ka verifikuar policia, nuk ka ardhur kërkesë në gjykatë. Çka do të thotë? Që rrjedhimisht ai ka dërguar materialet në polici dhe policia është bindur që pasuria e tij justifikohej. Plas hera e parë. Një herë tjetër është hetuar nga prokuroria e Tiranës. Në këtë rast bëhet fjalë pas ngjarjes së 2018-s në blok, në blok. Megjithëse qëndroi arrestuar për disa kohë, për disa muaj, më pas u lirua me garanci pasurore diku te 50.000 euro, kam përshtypjen. Ndryshoi masa, ka marrë një dënim nga gjykata e shkallës parë, por në lidhje me pasurinë, hetimi u pushua. Do të thonë nuk vërtetojnë ato prokuroria e Tiranës në një mos përputhje. Çështja është në gjykatën e apelit, flas për çështjen, ai është dënuar me 3 vjet e 4 muaj burg nëse nuk gaboj. Çështja është në gjykatën e apelit, nëse do të ngelet fuqia i vendim, por megjithëse u nis për pasurinë, sërish pasuria nuk ju sekuestrua. Kjo është hera e tretë. Tashmë e ka marrë në dorë prokuroria e posaçme me ligjin antimafia, që po e heton. Në listën e pasurive ajo që vura re, pavarësisht detajeve llogarive bankare që shumica e tyre ishin zero, do të thonë që ai ka marr masat më herët pasi thashë. Por ti bosh aty. I kanë ka kaluar 3 herë verifikimin pasurisë së tij dhe nuk e dim tani mirë tha avokati që do të reagimi i familjarëve në gjykatë në lidhje me këtë pasuri. Vëre që ka dhe pasuri të cilat nuk janë në listë, që vërtet diheshin që janë pasuri të tij, por nuk janë në listë dhe janë në emrat të personave të tjerë dhe Prokuroria e posaçme ka pasur ndoshta të vështirë për ta verifikuar, por këto janë në pasuri nga sa kam informacion që janë sërish duke u verifikuar për të gjetur që vërtet i përkasin aty. Kanë një lidhje, domethënë. Është një hotel të paktën Arbëria që dihet që të paktën rezultonte që është hoteli i tij në afër Laçit në Fushkuqe diku. Mm-hmm. Ndërkohë që në listën e prokurorisë posaçme nuk ekziston. Por ka dhe gjëra të tjera, ka dhe prona të tjera të cilat nuk janë. Pra, është një listë me 34 subjekte ose por ka ende dyshimet janë duke u verifikuar dhe pasuritë të tjera që ai mund t'i ketë fshehur. Plas është hera e tretë dhe ka pasur mundësi që shumë prej pronave, shumë për pasurive mund t'i ketë